Herën e kaluar që nuk ka një mojim të interpelancës tuaj, ka vetëm një planifikim, natyrisht në përputhje dhe me agendën e parlamentit edhe të zëvendës kryeministres padyshim. Kështu që mos bëni temë aty ku nuk ka temë. Ja u kam sqaruar në seancë herën e kaluar. Nëse do ishte mohuar interpelanca, do kishte marrë një përgjigje negative dhe do ishte diskutuar dhe në seancë. Zoti Kapri. Faleminderit. Në fakt, zoti kryetar, sot që nga një ditë e shënuar, sepse pas ka ardhur kryeministri në sallë, kur e pristim pas 4 muajsh, sepse vjen një në 6 muaj, të lutem për procedurë po flas. Për procedurë po flas, më lini të mbaroj. Ju lutem shumë. Tani zoti kryeministër, keni bërë shumë mirë që keni ardhur sot, se kemi buxhetin dhe ka shumë çështje që meritojnë vëmendjen tuaj, por thelbi i gjithë shkaje që ka të bëjë me buxhetin dhe me prioritetin që ju keni vendosur, është lufta ndaj korrupsionit që na kërkon dhe Brukseli. Dje ishit në një summit zgjerimi në Bruksel dhe unë jam shumë kurios se si ja u shpjegoni ju partnerëve europian luftën ndaj korrupsionit, kur zëvendësat tuaj njëri pas tjetrit janë me akuza për korrupsion nga SPAK. Zoti Kapri, ç'lidhje ka kjo me procedurën? Procedura ka lidhje vetëm me rendin e ditës, për buxhetin, me votimin, me kërkesa për pyetja ime, dakor, po e mbyll, të lutem shumë, po e mbyll, kam vetëm 10 sekonda. Urdhro. Pyetja është publike nga të gjithë shqiptarët, zoti kryeministër, keni thënë që Partia Socialiste dhe qeveria nuk bëhet logo dhe mburoj asnjë zyrtari të lartë. Kush merr akuzë nga SPAK-u? Do e shkarkoni apo jo? Faleminderit. Zoti Shehu, procedurë.